Nga fjalët më të bukura të Aliut, Zoti qoftë i kënaqur me të. Ndeshmëria është stolia e mendjes së shëndosh. Nëse dikujt i përsoset logjika, i paksohen fjalët. Vlera e çdo njeriu është të veproj në atë që di të bëj më mirë. Habitem se si dikush mund t'i humbas shpresat, përsa kohë që me vete ka istikfarin, kërkimin e faljes nga Allahu i madhëruar. Vepra më e mirë është ajo në të cilën ti e mund vetveten. Nuk ka pasuri më me vlerë se sa logjika. Nuk ka vetmi më të keqe se sa pëlqimi i vetes. Nuk ka arsyetim më të mirë se sa mirë organizimi. Nuk ka fisnikëri më të madhe se devotshmëria. Nuk ka shoqërues më të mirë se sa morali i lartë. Nuk ka trashëgimi më të vlefshme se sa edukata. Nuk ka udhëheqës më të mirë se sa suksesi. Nuk ka tregti më fitimprurse se sa vepra e mirë. Nuk ka fitim më të mirë se sa sevapet. Nuk ka kujdes më të mirë se sa distancimi nga e dyshimta. Nuk ka asketizëm më të mirë se sa largimi nga harami. Nuk ka dituri më të dobishme se sa meditimi. Nuk ka adhurim më të lartë se sa përmbushja e detyrimeve. Nuk ka më të dalluar se sa cilësia e turpit dhe e durimit. Nuk ka prejardhje më të mirë se sa modestia. Nuk ka nder më të madh se sa dituria. Nuk ka ndihmë më të vlefshme se sa konsultimi. Nga lumturia e njeriut është që të ketë vëllezër të mirë. Dita e triumfit të atij që i është bërë zullum është më madhështore se sa dita në të cilën zullumqari i ka rënë në qafë atij. Mëkati më i rënd është ai të cilin vepruesi i tij e konsideron si diçka të padëmshme. Është i shkatruar ai i cili nuk e di vlerën e vetes. Thirrësi në diçka që nuk e vepron vetë është si ai i cili kërkon të gjuaj shigjeta pa pasur hark. I thtia e dynjas është mbëlsia e ahiretit. Shëndeti i trupit është i lidhur ngusht me paksimin e zilis. Të jesh i kënaqur me atë që ke është pasuri që nuk shteron. Besimi është njohje me zemër, pohim me gjuhë dhe veprime me gjymtyrë.